Ndryshimet klimaterike po ndikojnë shumë edhe në ardhin e specieve të ndryshme peshkore apo detare në ujrat tona. Vetëm disa kohë më parë, administratori i qendrës së peshkimit në Radhim, Sherif Durmishaj, ka evidentuar në ujrat tan detar një peshkaqen që është i rallë për bregdetin tonë. Së fundi padhem një peshkaqen, ishte shumë i vogël, por ishte i rallë. Bile para disa muajsh të ka qenë, edhe në ekspertët, një dy ekspertë, një ekspert kroat dhe eksperte më duket bosnjake, edhe ata certifikuan dhe padhëm dhe një reportazh nëpër media. Ishte një specie shumë e rrallë për mesdhem. Ndryshimi klimatik është shumë i fortë. Ne mbas edhe për mirë duhet të përgatitemi edhe për të pasur një të adoptohemi neve me ndryshimin, sepse ndryshimi nuk adoptohet me neve. Mund të jetë edhe për mirë, sepse po të shikojmë kemi një klimë më miqësore në rezultatin e diellit. Por nga ana tjetër, kjo është për ta parë efektin e rreshjeve, zhvillimeve natyrale të bimësisë të peshqve, të specieve peshkore, dhe kjo është përsëndaj për të parë në vazhdim. Ky peshkaqen i cili ka ardhur në ujrat tan nuk ishte i rrezikshëm, por problem për bregdetin e Vlorës dhe gjirin ton është një peshk helmues që ka mbritur së fundmi edhe në gjirin e Vlorës. Durmishaj thot se ky peshk me ngjyrën e algave shpesh nuk dallohet, nëse ai konsumohet është vdekje prurës. Madje Durmishaj tregon edhe një rast me disa shtetas kosovar që kishin kapur këtë lloj peshku dhe kishin çuar për gatim në qendrën e tij të peshkimit. Nëse konsumohet tot peshkatari me përvojë, vdekja nga ky peshk është e pashmangshme. Ai nuk ishte i rrezikshëm, ne kemi pasur gjën më të keqe, ka qenë një peshk elmus që para disa vitesh hasëm në të parin. Unë e kam bërë mediatike, ai ka një ngjyrë, ai zhvesh dhe algat, ka një ngjyrë të trupit si do i themi si një uniform mushtarake. Dhe ai në temperatura të larta dhe pa konsumuar mund të rrezikosh vdekje në momentin që i çan barku. Ne ndërroj fati fajtikisht se unë operoj familjarisht si ju si e dini. Një me shoqe është operon të peshku bashkë me shumë gratë të tjera bashkëpunëtore tona. Edhe në momentin që e pa, edhe këshin kapur dhe dy njërës jo specialist që nuk këshin lidhje me detin, i këshin kapur dy amatorë të Kosovës edhe e këshin dhenë ti me shoqe për të gatuar. Një koincidencë shumë e jashtëzakonshme, unë operoja për disa media angleze për që reklamonin vendin tonë në pjesën e Gramit dhe nuk më kishte kapur telefon. Por duke pasur rekomandimin tim, ime shoqja ju kishte thënë këtyre, ka mundësi mos t'ua gatuaj këtë peshk, sepse nuk e kam parë asnjëherë. Edhe falë kësaj kanë shpëtuar jetën e këtyre katër personave, njëkohësisht dhe opinionin, edhe dhe i kishim mbi konsciencën tonë, tek e fundit fare se te opinioni ligjor ne nuk kemi specialist peshku. Edhe konsumohet i vdekje prurës, nuk ka këtim brasë, e si e se kërpudha që nuk ka këtim basë. Në momentin në temperaturat larta, në momentin që i çan barkun, toksinat që ai ka në bark minimalisht të çojnë në spital. Edhe gjëja më e vogël është që të çojnë në spital. Pastaj më rënda është që nuk ka aktim nga jeta më. Ky peshk elmues sipas Sherif Durmishit duhet që të jetë ende në ujrat tan dhe ndoshta mund të qëndroj këtu për gjithmonë. Ndaj, ai ka disa këshilla për çdo që bie në kontakt me këtë specie. Duhet të jetë në ujrat tan, ose në momentin që hyn një specie invazive, nuk është se hyn koincidencë. Por unë këshilloj të gjithë amatorët, peshkatarët profesionistë dhe të gjithë kur shikojnë një specie të tillë, mirë është të referojnë në numrit tonë, numrit e biologëve, se dhe neve nuk është se dim vetë, ne njohim peshkimin në formën tonë, në formën e një peshkatari, por nuk kemi biolog. Edhe gjithmonë falë këtyre kontakteve që kemi me biolog, në asistojnë ata për informacionet e tila. Dhe kemi pasur një raport të shkëlqyer me biologët, dhe profesori Gezbakiu, e të tjerë, me radhë Vilma Piroli, e të tjerë me radhë që merren me specit e breshkave të tjerë. Tani kemi edhe një grup këtu kroat dhe një vajzë nga Bosnia që operojnë dhe ata në këto specit invazive dhe specit e radha. Mirë është të kemi një bashkëpunim. Bashkëpunimi është fruti më i mirë për një rezultat më të mirë, si në turizëm, edhe falë juve me mediat, ju urojmë dhe faleminderit një mijë herë dhe ju si media, si televizion 6+1 Vlora, ju uroj suksese dhe sezon të mbarë.